Arman, përshëndetje atëherë, cili ishte vendimi që la në fuqi apeli i GKO-s në lidhje me ish-Prokurorin e Përgjithshëm Adriatik Llalla? Andi ish-Prokurori i Përgjithshëm i Republikës Shqipërisë Adriatik Llalla u dënua me 2 vite burg me një vendim formës prerë nga Gjykata e Apelit Posaçëm. Ky vendim e përbën atë zyrtarin më të lartë deri sot të dënuar me burg nga Gjykata dhe një dënim i cili duhet të ekzekutohet në qelitë e burgut. Në një vendim që u shpall me thuajse 1 orë vonesë nga orari i paracaktuar në orën 13:00 të ditës sotme, një treshë gjykuese e apelit e kryesuar nga gjyqtarja Nertina Kosova deklaruan të fajshëm për akuzën e fshehjes dhe mosdeklarimit pasurisë ish-prokurorin e Përgjithshëm Adriatik Llalla dhe lanë të pandryshuar në këtë formë. Dënimin e marrë prej tij në 20 maj nga shkalla e parë e gjykatës posaçme, një dënim me 2 vite burg dhe 5 vjet heqje e të drejtës së ushtrimit të funksioneve publike. Ky vendim andi është i ekzekutueshëm dhe është një vendim që nga ky moment pasi të lokalizohet dhe të gjendet, zoti Llalla duhet të arrestohet dhe të dërgohet në qelitë e burgut për të vuajtur këtë dënim. Pra edhe sot nuk ishte i pranishëm pikërisht ish-prokurori Adriatik Llalla. Ndërkohë çfarë deklaroi avokati Arman? Andi prokurori, ish-prokurori Llalla nuk ishte i pranishëm ditën e sotme, ashtu siç u pohua javën e kaluar në fakt në leximin e konkluzioneve përfundimtare në gjykatën e apelit nga ana avokati i tij u paraqit një raport mjekësor përmes të cilit provonte që zoti Llalla kishte probleme të rënda shëndetësore dhe që ishte në regjim spitalor. Ditën e sotme ish-prokurori i pandehur nuk ishte i pranishëm, ishte vetëm avokati i tij Sokol Hazizaj, por nga burime policore ne kemi mësuar që zoti Llalla nuk ndodhet brenda territorit vendit, pasi disa ditë më parë ai është larguar gjithmonë për një ndihmë më të specializuar mjekësore, është larguar dhe është jashtë Shqipërisë, por nga ana tjetër avokati i tij nuk pohoi apo por as nuk mohoi një fakt të tillë. Ai tha para kamerave se kishte më shumë se 2 javë pa kontaktuar me klientin e tij dhe duke referuar gjithmonë atë ekspertimin të paraqitur në seancën e kaluar, konfirmoi vetëm faktin se klienti i tij ishte në regjim spitalor. Por edhe mbi çfarë komentoi avokati në lidhje me vendimin e marr ditën e sotme nga gjykata, ju ftoj të ndjekim një pjesë nga fjala e tij. Di që është në regjim spitalor, hajde. Përgjigjen vetëm për vështrimin procedural, material dhe penal. Kush do të vinë hapi juaj ty, zotë avokat? Në këtë kundërshtim, si e cison edhe një herë në gjykatë? Tash edhe një herë gjykata, edhe shkallës së parë, edhe apelit, ka bërë vetëm një gjë, copy-paste të gjitha pretendimet e organit procedural të hetimit, pa konsideruar asë një gjë nga mbrojtja. Zotë Azizë, do të ndishtë të gjitha shkallët e tjera të gjysorit për të ankuar ndaj këtij vendimi? Po pa tjetër. Për një realizimi e procesit rregulligjor në gjykatën e lartë. Atë kur e keni kontaktuar për herë të fundit klientin tuaj? Ka më shumë, pse më bën edhe 2 javësh për kontaktoj kështu në mënyrë të përshtatshme. Ju keni dorëzuar një akt ekspertize në mos gabon, po. Takon kimi të fakti që Adriatik Llalla ka probleme shëndetësore. Ky raport cili spitali i përket? Kush marr, kush vizituar? Spitali publik, patjetër. Në Shqipëri. Në Shqipëri. Pra, Adriatik Llalla gjendet në Shqipëri. Se di. Mund të jetë në Shqipëri. Nuk kam komunikim kështu për sa i përket anës shëndetësore. Kam komunikim vetëm në anën procedurale. Me çfarë argumente do i drejtoni gjykatës së lartë të kësaj? Me ato që ka gjykata e shkallës së parë dhe apelit nuk ka konsideruar në pretendimet tona, që do thotë të dënohesh për një vepër penale të cilën nuk e ke kryer, për një deklarim që e ke kryer, për një procedurë të realizuar para LDKPI-s, për një mungesë hetimi nga ana e LDKPI-s sa i përket deklarimit pasurisë, që ishin hapat e para, për të vajtur te procesi penal. Kemi konstatuar që nuk ka asnjë gabim karakterit administrativ nga i mbrojtur prej meje sa i përket deklarimit pasurisë. Mirë, kemi dëgjuar pikërisht deklaratën e avokatit e ish-prokurorit të Përgjithshëm. Ndërkohë Armand, për ta kthyer edhe një herë në vëmendje për gjithë teleshikuesit e A2CNN, për çfarë, cilat ishin akuzat ndaj ish-prokurorit të Përgjithshëm Adriatik Llalla dhe për çfarë u dënuai?
Andi, më së pari, unë dhe theksoja shkurtimisht atë që ka u pohua sot në salën e gjyqit nga ana kryesueses Nertina Kosova, e cila ndonë se ledzoj dispozitivin e vendimit dhe lënjën fuqit dhe lënin fuqit vendimit dhënë nga shkala e parë në 20 maj drejt ish-Prokurorit Përgjithshëm Adriatik Llalla në atë pak arsyetim të vendimit, cilit shkurtimisht lexoi sot në sallën e gjyqit gjyqtarja Nertina Kosova, ajo pohoi faktin se rrëzoheshin gjitha pretendimet e ngritura në ankimin e bërë nga Llalla dhe nga avokati i tij. Kështu shkurtimisht gjyqtarja Kosova deklaroi para pranimshmëve se nuk rezultonte i tillë pretendimi i ngritur nga ana ish-Prokurorit Llalla se kishte pasur shkelje në gjykimin e tij në shkallën e parë dhe se kishte vend, pra kishte arsye ligjore për të ndryshuar vendimin e shpallur nga shkalla e parë. Njëkohësisht u kundërshtuan pretendimet e ngritura në ankim edhe pretendimet për pafajësi nga ana e ish-Prokurorit Përgjithshëm Adriatik Llalla, pasi sipas gjykatës apelit rezultonte tërësisht e provuar se në tre raste ish-Prokurori Përgjithshëm Adriatik Llalla kishte konsumuar veprën penale të fshehjes dhe mosdeklarimit pasurisë. Njëkohësisht si të baza dhe jo ligjore u konsideruan edhe pretendimet e tjera për mos respektim të kritereve ligjore në shkallën e parë dhe po ashtu përpjekjet dhe pretendimet e ngritura nga ana avokatit për pezullim të ekzekutimit dënimit me burg, pra edhe nëse dënohej ish-Prokurori i Përgjithshëm Adriatik Llalla me burg, të mos e vuan tek të dënim në qeli, por të shkonte të ishte në shërbim prove. Duke i rrëzuar pra të gjitha pretendimet e ngritura më herët, e ngritura gjatë ankimit dhe nga ana e vet ish-Prokurorit Llalla, por edhe avokatit tij Sokol Azizaj, gjykata dolin përfundimin që nuk duhet të ndryshohej vendimi, duke lënë në fuqi jo vetëm dënimin me burg për ish-Prokurorin e Përgjithshëm Adriatik Llalla, por edhe heqjen e të drejtës së ushtrimit funksioneve publike prej tij për 5 vite dhe njëkohësisht lënien e pandryshuar edhe të konfiskimit të urdhrit për konfiskimin e disa pasurive të tij, të cilat tashmë me këtë vendim formës prerë kalojnë për llogaritë shtetit, në sipërfaqe trualli prej gati 22 metra katror, të cilat janë sekuestruar më herët ish-Prokurorit Përgjithshëm. Ndërsa sa i përket akuzës, Adriatik Llalla u akuzua, u gjykua nga gjykata e posaçme shkallës parë, po ashtu edhe apelit për akuzën e fshehjes dhe mosdeklarimit pasurisë. Sipas prokurorëve të SPAK, ishte në tre raste të paktën Adriatik Llalla nuk ishte deklaruar ashtu si duhet në deklaratat vjetore para inspektorit lart kontrollit dhe deklarimit pasurisë dhe konfliktit interesave. Shpenzimet kryera prej tij për në tre raste, pra shpenzimet kryera për shkollimin e fëmijëve në Gjermani, shpenzimet kryera për ardhmën e të djalit të tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu edhe shpenzime lidhur me ndërtimin e një kati shtesë në një ndërtesë prej tij në një godinë në qytetin e Tiranës. Për të gjitha këto tre episode u deklaruaj fajshëm Llalla, ndërkohë që edhe pse më herët hetimin ndaj tij, paktën që në vitin 2018 nisi për 4 vepra penale fillimisht nga prokuroria e Durrësit, hetim që më pas u përcoll në prokurorinë për krimet e rënda dhe me ndryshimin e saj në shpërbërjen e kësaj prokurorie dhe në me krimin e SPAK, dosja përfundimisht shkoi në duart e SPAK. Edhe pse u dyshua fillimisht për 4 vepra penale, për fshi edhe shpërdorimin e detyrës, Llalla përfundoi si i pandehur vetëm për akuzën e fshehjes dhe mosdeklarimit pasurisë, për të cilën në përfundim gjykimit në shkallën e parë mori një dënim fajësie, dënim që u lan fuqi edhe ditën e sotme. Dhe nga ky moment Andi, Adriatik Llalla është një person i cili duhet të shkojë në qeli, do të jetë zgjedhja e tij nëse do të zgjedh të dorëzohet apo nëse do të presi që derisa të lokalizohet dhe të arrestohet nga policia e shtetit për të çuar më pas në qeli. Mi pra, sa po kemi mësuar që apeli gjithkohës lanë fuqi vendimin për dënimin me 2 vite burgët Adriatik Llallës, ndërsa zyrtari më i lartë i shqiptar është i dënuar me vendim të formës së prerë, si shteksoj dhe kolegu Bajrami, ish kryeprokurori ndodhet në spitali jashtë vendit, ndërsa avokati i tij Harizaj ka deklaruar se do të bëjmë rekurs. Armand Bajrami, të falenderoj për informacionet më të fundit.